Zyrtarisht dhe përfundimisht, saga e zgjedhjeve për autoritetet drejtuese të Universitetit Luiz Gurakuqi të Shkodrës ka marrë fund në orët e para të mbrëmjes së të martës, ka qenë komisioni i apelimit, ai që ka mbyllur një proces votimi dhe shpallje rezultati, i cili nisi me 21 qershor 2024 si në të gjithë Shqipërinë për universitetet publike. Pa praninë e mediave, komisioni mori në shqyrtim ankimimin e kandidatës humbëse rektores së komanduar profesor doktor Raimonda Këçira. Vetë interesuara ka folur shkurt para komisionit duke kërkuar për sritjen e zgjedhjeve, pasi sipasaj asnjë nga kandidatët nuk ka marrë më 21 qershor 50% plus 1 të votave. Kandidati fitues profesor doktor Toni Ngjuraj ka kërkuar nga Komisioni i Apelimit të konfirmojë vendimin e dhënë nga Komisioni Institucional i Zgjedhjeve, KIZ, i cili ishte i bazuar në ligjin për arsimin e lartë, rregulluar në zgjedhjeve në nivel ministrie dhe universiteti. Pasi ka dërguar palët, komisioni është tërhequr për të marrë vendimin. Në rikthim me votim me rezultatin 5-0 është rrëzuar ankimimi i kandidatës Këçira, duke njohur vendimin e KIZ dhe shpallur përfundimisht rektor të Universitetit Luiz Gurakuqi të Shkodrës, profesor doktor Toni Ngjuraj. Me këtë vendim i hapet rruga procedurave vijuese, të cilat kulmojnë me dërgimin e emrit të rektorit fitues nga Ministria e Arsimit në Presidencë dhe dekretimin e profesor doktor Toni Ngjuraj si rektor për një mandat 4-vjeçar.